knallt, schnell und knallt, ja du knallt. Mami, ihr Schuhe, gut, ihr muss mal zu Schuh. Sehr und knallt, ja du knallt, schnell und knallt, ja du knallt. Përshëndetje, përshëndetje, dashurik mi mbrëma, mirë se keni ardhur në Fake Off, si gjithmonë në çdo mbrëmje nga unë dhe... Jeffrey. Dhe nuk ka kënaqësi më të madhe, dashurik, që ndajmë këto minuta, këtë kohë bashkë çdo mbrëmje dhe të vish më së i motivuar në këtë emision, sepse vetë ngjarjet e ditës të kaplojnë, të mbërthejnë të gjithin dhe ti e thua vetes, sa krenar që jam shqiptar. Se mere që nga shpallë e pavarësis. Ismail Kemali në Vlorë, Esat Pasha në Durrës. Do më thënë, dy qeveri. Pastaj, ka lidhje kjo me Shqiponjën me dy kokë në... Pastaj, në kohën e Enverit Toshte, jo Enveri po Mehmeti. Në demokraci, jo Berisha po Nano. Jo Nano po Berisha. Pastaj, jo Berisha po Rama. E, Rama, këshu me, veri, mua beti tani tek Rama dhe Meta. Ju ishte shef. Rama dhe Meta. Pa, si do vej e kjo? Si do vej? Ha? Ku do në bytemi ne, po plasi sherri mes këture dyve që ka ko që shtyet e shtyet, por këta nuk e dija unë që Edi Rama përgatitet për një grusht shteti. E kërton, dhe e vetë një kështil një demokracist në Shqipëri, është presidenca dhe vetë presidenti Republikës. Dhe imaginoj që vetë presidenti në datën 2 mars i bënë në thirje qëtës së vogël me 5 vetë, sa ka e i, plot e plot, në sheshë për para kryeministris. Po pësak, shikon që pak pamje nga konflikti. 5 ka të deklaruar, lone. Para se në shkarkojmë ata muaj, shkarkojmë ata dhe popullin shqiptarë. Do shpërndaj popullin dhe i vetëm do dhe kërkojnë. Ata që kërkojnë popullin e presidentit në WhatsApp, të parosisin po ture të gjëra. Po Shqipërin, jam gati të ishen edhe me lecka në qësë është nevoja. Në 2 mars, ju presim të gjithë, pas dite, gjitha institucionet që janë në bulevardin të shmorë të kombit, edhe ku do pas taj, do t'i kthehen popullit. E kam bërë deklaratën 100 po gradesë para i viti? Jam i gatshëm deri tek sakrifikimi jetës ime si Salvador Allende. Epika! Se kësha bëgjuar të si shpreje që unë për popullin tim jam gati të vishe me recka? Rama. Po ja këtë me recka, pa ju që thapë të veshin po ture të më dha, pse duhet numri madhë? Në falë, këta shpegoj unë ty. Dë gjo mua. Mirë këmë e leqë. Se ne kemi tradicionale, na e ka silë Turku, po turet, qitianet. Po. Ani ajo, ato kryesysh përdorën për ndimër. Për ndimër? Po, për ndimër, sepse të majnë grotë, se shko. Në qovë se ti për shumë panalonat i mbanë gjitur pas këmbës, nuk keftot. Kurse po ti mbash pak më të gjera, ato, jo, ajri, kriot e ngrohet nga trupi, dhe të rinë pra... Ka se do të thoshe ndëshon një dhe vjen rotula. A bërë, a bërë më sapi, pisë emisioni këmë fare tani. Pisë. Unë po të them që këshu janë prandaj duen benevreka. Mi po të jenë recka që janë të grisë rasishtot. Dele, jo. A ti jo, do marri e. A bërë, dele era shpetë. I ka, që me diqë ka bërë. A, popull me po të rep, se nga vati këjetë të. Po, prita një sekundë, Dani. U bëdhe intervista me Ilir Metë, ndërguam sonine. E presidentin. Po? Ja, ndiqe. Mirë se erdhët, Zoti Meta. Faleminderit dhe është kënaqësi ime. Atëherë, Zoti Meta, kryeministri Rama është ankuar te Amerika se ju po pengoni reformën në drejtësi. Është ardhur keq ndër merenismat të tilla. Po pse ju nuk keni besim te Amerika, Zoti Meta? Unë si përdor partnerët për të justifikuar legjitimitetin e veprimit mia, sepse ato janë tërësisht legjitime. Po për zënga tuaj, ç'mund të na thoni? Përfaqësues të Washingtonit, edhe në Tiranë, edhe kudo, kanë qenë të paralajmëruar nga ana ime si president i Republikës për gjithë problematikën para se ajo të bëhej publike. A është e vërtetë se ata ju kanë marrë prej veshi për t'ju pajtuar? Po i referohem një dokumenti që qarkullon në media. E para një vajtë shumë si është wording në anglisht. E keni wording? Nuk e kam këtu. Atëherë po jo e tregoj unë. Zoti Pompeo i ka marrë me shpullat të dy ulhejsit shqiptar për t'i pajtuar. Dhe shtë rrinjit, ka u ratë. Të gjoni këtë, unë duha vetëm regullë dhe disiplinë.
Ishte një intervistë ekskluzive e presidentit të Republikës Shqipërisë dhënë Enkas për emisionin tonë, por në zërin Amerikës. Ore. E si erdi këj moment, more Gjefri. Në 2 mars, e të më thënë. Dhe ka arda i momenti që unë kur shikoj kështu situatën me fjallë them. Prekësht. Ku e lam e ku në mbeti. Arratisur, si gjinosur, raskapitur dhe katosur, po vajton pa fund pa shpres, anës elbës, anës pres. Ku e lam e ku në mbeti. Vaj vatani e mirë mileti. Anës detit i palar. Anës dritës si papar. Pranë sofrës i pangrën. Pranë dije si panzën. Lakurish dhe i dregosur. U shushka aktore? Tu për shpirt, i sa katosur. Po një zëvë ngon nga lumi, më buqet, më zjon nga gjumi, se mileti po gatitet. Se tirani lebetitet. Se pëlcet, kërcet fortuna. Mor, ku shushka aktore, mos e më qëmë? Njove, nuk e njove, reparti për një përgjë. Qajnët beo dhe zëngjini. Se pas vdekjes, ndriti jeta dhe kudo që mon trumbeta. Po ku shushka aktore, mos e më qëmë dhe mor burjot? Kullimi dhe shtypini, katundare punëtor. Që nga Shkodra, gjë në Vlorë. Ku shushka aktore, o, regjia. Qa thua më bërë? Hamatan. Elisa Spiropali. Jo, ma s'ka mundësi. Hamatan, ma s'ka fut ka tunit. Po s'ka mundësi. Pale, ma, krej një që krej një moment, krej. Po nuk ka mundësi. S'ka mundësi, mure? Ku e lam e ku në mbeti. Shne ajo? S'ka mundësi. Vaj vatani e mirë mileti. Anës. Ua! Nuk e dija unë këtë. Anës tritës, si papar. Pranë. Bravo, bravo, bravo. Qfar nuk ka kjo qeveria Rama? Bravo, shumë bukur. Shko si mu bëm ishim i gjaket, kokër. Ndële, është copa është. Da, copa. Copa. E po, ne ke nga Sarin do të si Lulli këta. Ha? Me muzikë s'kan asë një. A, me, Lulli, Lulli është tjetër prerje. E ndoqe fjallin e kërministit i Rama me donatorët në Bruxelles? E ndoqe fjallimin? E besa bukur foli? Mirë për hudra, dio. Jo, për fjallimi që mbajti. Kje i bëri ata të qanin me lo. A thjesha që ku shfaqet atje. Se neve sa të mërë një kështë duke si ku na vjen kokë, dili se erdi e në veri. O dhe ata të me lakë. Dëmë dhe në ata. Ja kanë dhënë dhe e diramën, moja. O si u bëka, pëse më të japi qa lidhje ka për t'ja dhe në Shqipërisë, ma. Ashtë njeriu që vetë e kërkojnë në mënyrë. Pëse u gëzuan, më ka që më të fajtë. Për qa ku shë gëzuan? Po gëzuan se nuk e di që të paguajnë borgjët e tjera. Po vetëm për torte, ma. Dhe gjojnë që i kalinë, është ka si shpritur atje në Bruxelles. Ashtë ekskluzive vetë në take-off. Ju përshëndes me zjarë nga zëmra gjithë juve, në emër të gjithë partisë. Jam shumë i gëzuar që ndodhem sot këtu në gjirin tuaj. Edhe ne. Kam dashur shumë të vi më shpesh. Aha, qubër. Qubër e, pëse se edhe më parë. E, qubër, o, qa. E nga trova me fjallë në dërë. Por punët më penguar. Ka penguar, ka qënë në Amerikë, ka qënë në Arabi Saudite, ka... Të emocionon, më bërë, qa zëri që ka, më bërë. Edhe këta me 1 miliard e një... Ta? Po me këtë fjallimi 1 miliard. Jeshtë para shikime, dhe. Po ja. Bëje fjallë për 500 milion maksimumi, më bërë. E imaginon, kur erdi në rinas, një pritje madhështore aty që mbushu rinasin nga kruja, fushkruja, dursi, njerëzit, kuptonë. Po si vodë onorë? Jo, mor jo, po këtë nuk ko pritja bushit të shkuje ku me këtë pritje. E, po thashtë. A qa fletë, ma dhvije sigara, pa ja. Shikoj. U këtym nga Moska, pas një qëndrimi prej 19 ditës, delegacioni i qeverisë shqiptare. Qeveria sovjetike i akordoj përsëri popullit ton një kredit të çmueshme me të cilën populli jon siguroi ngritjen e një seri fabrikash të reja, si ajo e Cimentos e Drurit, distilerin e tjerë që i shtohen qirisë të kombinateve të para, si ajo i tekstilit, sheqerit, lëkurave të tjerë që na janë akorduar më parë. Tre figura
Në Shqipëri kanë pasur fat të njëjtë entuziazmi dhe pritje të jashtëzakonshme. I pari ka qenë Gjergj Enver, po jo Maria, jo mos e gatro. Ishte kur jam lodhi Urshovit atje në mbledhjen e 61 partive. Kupton? Edhe i vun bombën ata te avioni. Aha. Sepse Urshovi nuk të falte këta të rrezikshëm udhëz, se kuptoi tani sa i rrezikshëm dhe ishte Enver onda për revizionizmin modern. Edhe ai takt të libur në tren. Me tren. E tren në bari edhe o prit këtu. I matë, i dyti ishte Edi Rama. Kur vajti në Serbi që u tha Kosova shteti pavarur, e pse këshin thënë janë 107 po, shtete, doli kjo nga... Plazi. Dhe kjo nga entusiasmi dhe gëzimi, kupton, unis nga Prishtina, kur u kthye nga Prishtina, deri në Morinë Kuks, në këmbë që të dilnin kosovarët, të është një ja, bretyn. Këmbë njeriu? Shtuat. Asë një përbe. Jo, jo. Po dhe i treti ja mund. Po unë jo si u dhejë, sa vaj. A, mirë, se të shqova në këmë. Dolla për e të parë në televizion, në televizor. Gjitha e entusiasmi publiku, ta një unë nuk me zi priste të këdhije me gjesi, të janë me malia, që të ndini me malia të gjithë, o, qa bëri kjo ati, o, dhe. Treni të në autobuzit të balshit, dhe aty, pa vajtu një 10 km me malia, i thash shoferit në bajk, tu i thash se do zbres, që të mëra dhe atët kooperativistve. Kalova unë, po këm njeri u re Gjefri. Një gomar që kaloj s'ma vuri re fare, sa për bilese, edhe pas disa vitesh kur qa një orë, kalova Kastile nga rruga, ka kalon dhe gomari, prap! E për shë të thepë? Nejse, le të ndërpresim për një moment, që mos ndajmi nga ata që mundësojnë dhe realizojnë fake-offin, minjoj, kosisht, falenderim i veçan, ju të kredit, kredia me shpejtë dhe komode në Shqipëri. Jakoj, shurup me efekt të shkëllqyër për kollën e thatë, për shtatëshëm, për të rriturit dhe familje. Dhe e fundit, falenderim special shkon për Trebeshinën. Uj i burimit të mirë. Faleminderit, shkëputemi për pak momente, mos u largoni. Sepse gjithë shka që do ndodhi për në 2 mars, do nuhatet dhe do parashikohet ja këtu në të tavolinë. Nga Gjefri, Amerikani Gjefri. Për pak, qifen! Se u knaqa tu u knaq, më miri e shu, ku gjë mos më të zushu. Se u knaqa tu u knaq, a u knaqa tu u knaq. Fjeshtë revet të mendimi se si do shpenzojen parat e marë nga donatorët, mua më jep një loj nga zlimi të papart, ja zakonshëm. Disa e rvjen këtu këshu me ale fillon të? Qa ale shmë? Njerë the a do mblidhemi, a do mblidhen lekë. Po? Ja erdhen lekët, ta shi qarë alë ikë. Po gëzoj, mërë buri dhe... Po gëzoj, po ta shi pse mërë si të shprapë, si do t'i ndarës, qarë ka? Po jo, mërë jo, gëzoj... Ka në filozofik të... Gëzoj si do t'i ndajmë, pra... Ne u gjenti duhet dhe bëmë një kompani të dy. Ndërtimi? Ndërtimi, duhet i bëmë një embër intrigus, që kur të bëmë këto tenderat, të kapim dhe në në... Spo themon... Gjefri, dhe jo... Se të duket si kur është këshu nga jashtë, do thonë që jënë dhe pute, po shu sa bukre ka menduar. Ha? KÇK, ŞPK. KÇK, KÇK, kapësht të kapësh. Kapësh, e. Neve për atë do jemi. Rëtoj një kompani ndërtimi për KÇK. Po, realishtë, sa po erdi nga Brukseli, nuk shkojnë në shtëpi kryeministri. Se ti me ndove shkojnë kryeministri. Po ku vaqë? Jo si puna jote që, do më thonë, në momenti që këtu, nuk vi aty pa ngrëmbuk. Pa ngrëm, pa futur gjenëgoj, vajti inspektoj punimet. Se njëzit jam njarë, Gjefri. Se fillon. Da, i njeri që thotë, se unë për Shqipërinë dhe me rrecë ka vishem, imaginon mërë të mendoj të divejt një vaft, pa ngrën një vaft. Se ka problem fare. Po, mirë. Vajti inspektoj punimet. Bravo i qoftë. Bravo i qoftë. Nga ju kemi o shoqeni? Nga Gjusepi. Mirë ja qëjmë. Se mos ja qëjmë mirë? Apo s'kemi i bërtë në barë këtë vitë? Unë i që thënë ju jam pensionist. Mirë po jam mësuar me punë të rjetën e smë rjetër e ande. O, kiri. Se le do të qatë, se kemë qatë minë. Po, makinat lënë kam unë mes të rrugës. E, autobuzit, të mos do të një gjatë e shekën tutje. Po, ne kemi makinën tonë, këtë shpje mu mes qatë. Në shafirën, të ku shumë, e? O, hu, dashke mua bezo, trote. Nuk ta zëmderën, jo, mos ki frikë. E, më le gjatë, dhe në moj më more rrugën. Ne, përveç të tjerave, jemi populli më dembel në botë. E ka dyra ata që ngritë në ata, duam pun, duam pun, dhe njëri bërtisë në më keqë, duam pun, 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 e në fundë fare, nga gjithë të tita do vishë. I pëlqeo shumë, a i fujtë. Po, tjore, muam gjete në 20 veta.
Re, Tirkë, a i shoku i seksionit, more djallë, kështë ardhur për inspektim. Më tha ca fjallë për... Po e duhet se që ka pralisur a i shoku i seksionit? Jo, a i më tha ato që kishe pralisur ti. Për shembl? Më tha se ke bërë një tre lutje për transferim. Se këte nga ne nuk kena i pengese, kishe që eftër një koma, se të pëqen shumë shati, por ashtu i pas ke konditat familjare. Jo, nuk është e vërtet, shoku sari. Po që kishe shqyër gjaketën dhe të ishe ta futje me dorë në klupe dhe kjo së është e vërtetë? Edhe kjo së është e vërtetë. Lere mara do ti, 108 kemi thënë. Fije mandje. Edhe komitetit të kërkoj ti nuk ikën për këte paure. A e nga ka prëntuar, mërë? Jo, sot në orën 6 është mbledhje këshilli pedagogjik. Qau. Prandaj ngrehu edhe fol me mend në kokë. Ha djalë. Unë të kam thënë, kur të kam pyetur, Gjefri, Rama e ndjen veten Ismail Qemal apo Skënder B? Jo, jo. Ti më ke thënë? Ismail B. Unë po të themi që Skënder B. Po Skënder B. Po unë të bindë. Është Shqipëria që ideoj ky burri këtu, Skënder B-u, është Edi Rama. Mërë zemra, rënë të liria dhëmë, manje pra nëllëto vlazen. Lëmurin e Shqipëni sënë, të regonje pra trimnin tuj, ashtu si burët dikur modit. Vamir të biesh luftin, që të metesh cilët. Të doli fjalla, të doli bravo. Shqiptar, i rinë nuk pjo apruna unë. A te e gjeta, ja këtu nër ju! Rëndinja jo! Këtë ashtë që do të nga gëllëtisë dhe ne, vaj do të nga flakshë një kumë poshë. Këtë shë shamë, dhe Kastrioti? Bravo, Groni. Po, kërë në fundë fare, pëse doli këtë Amza Kastrioti? Po, këmë bjullë atë... Këmë bjullë e duhe pa tjetër, e? Do me del një qafë fjalimin fletë dhe del kërë që më bjullë. E, kërtova, kërtova. Ne, Gjefri, dërguam Sonin, që të pjesë e qytetarët, pas thirjes së kryeministrit për punëtor, për punë, për fuqi të re punëtore, edhe ja se çfarë na ka sjell. Çfarë? Pun na të ditë që të shohim pa kës dritë. Nuk ka si puna, më jep pak lëpirëse. Gëzuar, Goni, gëzuar dhe Gjefri. Gëzuar. Shumë mirë kapja, po... Përqyër. Unë se kuptoj, pse rinë kafe kur mund të punoj? Do më thënë ti, pse rinë kafe kur mund të punosh? Shumë e vërtet, po që aktualisht... aktualisht jemi me pushime. Po janë dhe mejnë, nuk punoj, u kam bërë naqë, u kam punuar të bashkë të gji, kam punuar 10 vjetë vetëm për bashkë të kam punuar. Pastaj, u fillova me i karose, se s'ma mante me ndërbytha, edhe pastaj punuva me i karose, e dhirja leka këtu. Bëra me motor. Pse nuk shkon pundi? Pse rrin kafe? E kam siguru punën, vajë. Punon, e? Pa, pa, punoj. Për që a kem barur? Kam maru për roje notër. Për roje notër, po. Qa shkollë është kjo? Jo, është shkolla e të bjeqarës. Si që është? Elson. Po, ti pas ke emrin tim? Pse edhe ti Elson? Nice to meet you. Unë kam Erson. Ta gëzosh. Po, sonim të rasin gjithë. Ti e ullu në kafe. Po. Po kafen se ke prekur fare? Se vëm pretë se po presë edhe gote me ujtë, përndaj. A, s'ka ardhë ujtë? Ja, s'ka ardhë ujtë. Për ujtë pa kafe? Ikë puna. Ku ka punë? Am pagun, sa am pagun ditë? Mua 20.000 lekë. O 20.000 lekë, s'më dalin e pagun taksat e Tiranës. A ka punë këtu? Qa punë e ka, ta po vristi me në ku ti kim një orën parë. Po diskutoj me shokën? Po. A jeni në punë? Jo. Nuk jeni në punë? As kafe s'keni për usit? Jo. Keni dëgjuar kryeministrin? Plumat ju bëj një pyetje. Kryeministri Rama ka thënë që ka shumë vende pune, por nuk ka profesionist. Ju bëft mirë, Plumba. Kryeministri ha për veten e tij, për popullin s'mendon fare. Pse s'mendon? Po s'mendon. Po i thot ka vende pune sa dush ka profesionist. Për profesionist i do me shkolle. Për çdo lloj, po ne që kemi shkollë çopë. Ça profesionist i doje? Ty janë ashtu gjithë si kinezët. Ku ka punë këtu, ku që a punë këtë të Unë nuk jam dakord me Edi Ramën, absolutisht fare. Profesionist nuk më në thua që s'ka, ka, por profesionistët po ikin. Unë rri e pi kafe se nuk ka punë, apo e pi kafe në pas pune? Ja, brava me e është, si që shikoni, është kafja bosh. Kjo do thotë të gjithë kanë shkuar në punë. Si e pagoni kafen? Me lekët e plakut. Me lekët e plakut? Po qa bëndesh i pas kafes di? Do kërkoj për punë. Sa punë, sa punë. Shumë, shumë punë.
pun, shumë shumë pun, sa pun, sa pun, shumë shumë pun. Sa pun? Qështë problem? Edi Rama, thot, ti mund të konsumosh një kafe, po është më mirë të punosh. Thot Oliver Cromwell, çdo popull meriton që rriqen që ka dalë, sepse ka dalë nga konkurenca. Më mirë e shuj, ku gjë më së tuj, shuj, se u knaqën tu u knaq, ne u knaqën tu u knaq. Kam pasur një shoku në goni, të them të ashtita mam, përdorte shumë ilaqe për dhimje koke i shkret. Dhe i beri për shtypje farmacisë, se i farmacisht e në rsek. Ore, tha, po shumë ilaqe po përdorë, tha, në të gjumit, tha. I përdorë jo për vete, tha, po për caroje, smiza gjumi në apë. Dhe ne nuk na zë gjumi për punë, goni. Jo vetëm kjo, po është dhe i qudi, se kjo vrapi i madhë i shqiptarve për të vajtu për të punuar jashtë. Gjermani ka nisu me herët me Amerikën, Italinë, Greqinë. Edhe qudia me madhë e se shqiptarët, ku doj që shkojnë, me gjithë respektin për këtë doj që derë djerës punon për familjen e vetë, andej bëjnë çdo lloj punësh pa e ngritur kokën fare. Normal. A dhe kështu ndodhi edhe me një njeriu në afërm timin, erdi nga Greqia. Në Greqi çfarë nuk punonte? Sa në një shtëpi tjetër, në shtëpi tjetër, puntore shtëpie. Po normal. Erdi këtu, po un kam ardhur dua të kthehem po mos a gjen në punë. Thashun po do të rregulloj tash të vesh në 2-3 shtëpi në të punosh. Çfarë jam mund tha? Sklave? Ta jemi ne shqiptarët. Do të thonë, më vjen mirë vesh të tjerë të themi, o, kemi porë dhe në shqiptarët, o, Jeffrey, o, nuk ka popull në botë, nuk e ull njeri me nderen për punë. Ba, pra, e kishë, po, më mirë, mos të kalojmë ato të bëjmë një falenderim atyre që mundësojmë fejkofin, se do shumë shumë e ka thonë ka të reja të përmbysin ty, do të përmbysin gjithë të tokë të lashtë të rëndë, të ngrenë nga balta dhe të rivrasin të rëndët. Është të psikologi. Ta shumë, që bëjmë një e përmbysin, pas e fillojnë ndërtojmë dhe një... Falenderojmë më sponsor që bëjmë të mundu realizimin e fejkof. Jute Kredit, kredia më shpejt dhe komode. Jakoj, shurup me efekt të shkëllqyër për kollën e thatë, për shtatëshëm për të rriturit dhe fëmijit. Bukur shumë, dhe në fund... Uj, trebeshina. Trebeshina, uj i burimit të mirë. Faleminderit, shkëputim për pak momente publicitet, kremi prapë sa të zje mund qik me Gjefrin për të muabit në lekve. Qa lekve? Për të që forëm, në lekve të një.